Titut kryesor të gazetave e hën 5 qershor 2017, Gazeta Panorama. Pronat me ligjin 7501 si merret tapia në hipotekë. Flet drejtoresha juridike në hipotekë Qato, procedurat e aplikimit 5 dokumentet për të marrë certifikatën brenda 6 ditëve. Zbulohet dokumenti për heroin e filmit Dueli Heshtur, Kapexhiu, pse dyshuam te Marinari. Dyshimet se Spirokote qelloi marinarët e tjerë pas një grindje në det, rrëfimi i aktorit të filmit. Rama s'ka plan për bashkëqeverisje me PD-n, të mos e ndajmë shtetin copa-copa. Kë do bëni kryeministër, Lulin, Petritin, Shpëtimin apo Benin? Basha Rama kërkon timonin, por makinës pa motori fut një dërboj. Pronarët e 12 tonëve drogë nëpërmet me biznese në Tiranë. Zhduken plazhet publike, bashkia e Durrësit jep bregdetin me qira. Plani Marshall dhe blokada e Stalinit, syt nga Prishtina, dy fjalë për katundin mediatik të kryeministrit. Shekulli, pronat, dy rrugët e kompensimit, pas publikimit të dosjeve ish pronarët duhet të zgjedhin pranimin e vendimit ATP-s ose ankim në gjykat. Ja sa kushton aplikimi pranë ATP-s për të përfshirë në procesin e kompensimit financiar. Kreu i shoqatës Mërshit Vorpsi thekson se janë 1700 dosje të ish pronarëve që nuk kanë marrë vendimin final. Ministria e Financave, Vukaj paralajmëron tatimorët mos kërcënoni bizneset, provimi i maturës, Ministria e Arsimit çdo presion apo premtim i papranueshëm. Viluni, lidhja me Elton Çiçën dhe makina e deputetit, heq dorë nga biznesi, përmetari bie 38 kg nga puna në ferm. Intervista, Selmana i pasrënjes së komunizmit u zgjua kanuni Lek Dukagjinit, 25 qershori, zgjidhja është bojkoti. Prezantimi në Kukës LSI, Rama, burri kapet prej fjalës, jo prej brirësh dhe timonit. Londra sërish në terror, 7 të vdekur dhe 48 të plagosur. Skënderbeu, trokimet e ndeshjeve thirret në prokurori presidenti Takaj. Pasish trajnerit me Eliosa dhe 3 futbolistëve vjen dëshmia kyçe, dyshohet për 53 ndeshje të trukuara. Historia, Thomai, dikur përgjegjës Skaldaje, tani mbijeton duke mbledhur në përkazan. Gazeta Shqiptare, shokët e Elton Çiçës do të gjykohen në Shqipëri. Andrea Çaushi u kap me 3 bashkëpunëtorë të tij me 3.5 ton kanabis. Hetimet nisën 2 vjet më parë në vendin ton. 4 shqiptarët u skeduan edhe në Itali, nuk do të ketë ekstradim të tyre. Pse Berisha nuk duhet të hesht? Një marrëveshje rajonale pa kuptim pa Kosovën. Jorida Tabaku, si do të jetë programi i PD-s për taksat? Sindroma e zorrës së irrituar, ja dieta. Maskat grabisin 10.000 euro në Fier, policia janë 3 autor. Luan Rama, malësori kapet prej fjale jo prej timoni, zbulohet dom Lazar Shantoja në korespondencë me Imzot Njedën. ATP status i se cilës pronë në Durrës, Shijak, Kruj dhe Vorë. Ish pronarët 24.000 dosjet në shqyrtim dhe përfituesit. Gazeta Dita, ekskluzive Recep Qosja, Parlamenti Popullit apo i shfrytëzuesve të tij, për vonesat dhe turet, për zhvatjet, akuzat dhe hundë zhagiturit, për të vërtetat dhe gjuën në fushata, për dobësimin e lidhjeve tona shpirtërore, pse jemi turur që qeverisin ta bëjmë sundim sultanor, ku po shkojmë, pa sistem vlerash, pa prijes të denjë. Më mëzonjat, modelet që na udhëqen në jetën tonë, trajtimi alergjive nga pickimi insekteve në sezonin e verës. Adem Hargji, mjekësia falas, koncesionet e rilindjes dhe basha. Gen zburimi të fshihesh pas 3 gërmave të aleatit të vogël në pushtet. Arben Duka, të dy janë si të dalldisur, dashurie madhe sapo kakolisur. Tema: Rama s'ka komplot kundër LSI-s dhe as qeverisje me PD-n. Ironia: Luli, Petriti, Shpëtimi apo Beni, as në ëndër kryeministër, reagon Basha. Dule në listë në PD-s, bredh me flamur grek në gjoks. Presidenti Meta da ullën në Kukës, LSI forcë parë, Tahiri, vota për LSI na pengon, s'do të ketë telefonat për Vasilin. Rëfimi Valentino Logut, Faribaliu, kandidati e Korçës, sekretari i Rinis Komuniste e lidhur me sigurimin. Bojaxhi më lehtë ngjit Everestin se shkallët e kryeministrisë, koalicioni PS-PD dëmton reformën në drejtësi. Antena brenda familjes Tritani për shqetësinë e pazarit të kulturës. Sondazhi qarku Elbasanit ku shfiton me 25 qershor. Editorial nga Merobaze, fushat pa beteja. Spartak Ngjela, historia do tallet me ata pushtetarë që u detyruan të votojnë reformën në drejtësi. Flutur Açka, shpërthen shkrimtarja e njohur, mos më çani të rastat, këtu ka falimentuar gjithçka. Mapo, Rama mohon qeverisjen me PD-n, Basha zbulon reformën e parë. Kryeministri deklaroi se me Partinë Demokratike nuk ka asnjë plan për bashkëqeverisje dhe se nuk ka asnjë komplot ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndërsa kreu i opozitës zbuloi se reforma e parë do të jetë ndryshimi i kushtetutës dhe kodit zgjedhor, ku deputetët do të zgjidhen drejt për drejt dhe qytetarët do të kenë të drejtë të shkarkojnë ata. Sulmet në Londër, Trump dhe Meyer, është koha për qëndrime të ashpra kundër terrorizmit. Nishani, Shqipëria po përgatitet të antarësohet si kontribuese në BE. Studentët rikthehen tek Alma Mater. Matura dhe biznesi, ministra teknik paralajmërojnë dëshkime të ashpra për një larje të ndershme e sapesh midis PD-s dhe LSI-s. BE gatshme për të përballur me Trump. Syt nga Prishtina. Shqipëria është ndruar humbje me modestët e Luksemburgut. A ka të drejtë Mustafa Arapi për autorësinë e motrës tone?
Telegraf, Rama Basha, misteri i kontakteve dhe takimeve, çfarë ndodh në pravaskenat e politikës, si zgjidhen ngërçet e marrëveshjes politike të 18 maj dhe bisedat e pasbardhura mes kryeministrit dhe kreut të opozitës, një tjetër mision amerikan mund të mbërrijë në Tiranë. Matura shtetërore në nënvëzhgim të rreb, nisin provimet, Ministria e Arsimit kërkon zbatimin e rregullave nxënës, mësues dhe prindër ftohet të denoncojnë presionet. Fushata e PS-s daku takim në spital dhe shkozet me mbështetjen e grave, fitoria do të jetë edhe më e thellë. Programi ekonomik, premtimet e Bashës, ulje të VSH-s dhe financime për fermerët, ja efektet e taksës së shesh. LSI në Kukës Meta zgjedhje do të transformojnë politikën, rruga e shpëtimit mos jetë emigracioni. Pation Fana, shkarkimet në Burgje po krijojnë kaos, gjithçka është pjesë e një plani. Bashkitë shpejtojnë investimet në fushat, çfarë ndodh në Gjirokastër, Himar, Mirdit, Patos e Puk. Komtarja e Debiazit humbet përballë amatorëve të Luksemburgut, italiani drejt largimit nga stoli kuqezi. Ndarësimi në BE një ëndër për shqiptarët, mos i merrni seriozisht këto votime. Koha jon, Edi Rama dhe deliri për krejt pushtetin. A nuk ishte kryeministri Rama që bëri çfarë deshi me buxhetin e shtetit, me drogën, me konxhensionet, me tenderimet dhe tani do më tepër pushtet. Bamir Topi, Rama Basha, pazar për të shkatruar demokracinë. Ilir Meta, fitore historike e LSI-s më 25 qershor, do të jetë forcë e parë. Kedi Mehmeta i përgjigjet flak për flak Edi Ramës për arsimin. Rama, Luli nuk është djali keq. Kreu i PDS-s Pascal Milo, Rama Basha komplot për të zhdukur demokracinë. Luan Rama, burri mbahet prej llafi jo prej timoni. Manjani, Rama është kryeministri i drogës dhe koncesioneve. 55. Rama, kam 19 vjet që dështoj. Reagimi kreut opozitës, Rama e pranoi, duhet shembur Republika e Vjetër. Basha nga Elbasani, projekti vetëm i Ramës në 4 vite, kanabizimi dhe lidhja me bandat. Deputet të Mokrës nga Banush Hamdi Bego të Klevis Baliu. Vëzhgimi, Edi Rama i kazanëve të Parisit dhe fiksimi të tepsive Osmane. Presidenti Nishani për Deutsche Welle, Shqipëria në BE do të antarsohet si kontribuese, jo si konsumatore. Pse Edvin Rama ka frikë nga ballafaqimi televiziv? Pyetje për leqet e hotit. Isa Saki, ajo e qeverisjes fasad, kontrata ime vënë në qendër të ekonominë e qytetarëve. Deputeti im Flamur Hoxha, Ministria e Financave tatimorët presion me gjoba bizneseve sipas përgatitjeve politike. Benito Mussolini autokrati i plot fuqishëm. Integrimi do t'imposhtin patjetër. Petrit Vasili, kundërshtarët e vetëm të LSI-s janë varfëria dhe papunësia. Endrit Brahim Lari, LSI Forcë e Parë do të thotë drejtimi i ri, ulje taksash dhe vende pune. Maksim Kona, turizmi është prioritet në këtë zonë, investime në infrastrukturë dhe bujqësi. Selvi Beçaj, jam me mëngë të përveshura, jam këtu që të nxjerrim kuksin, haasin dhe tropojen nga skamja. Ilir Meta, kjo do të jetë era e parë në historinë e Shqipërisë që LSI do të dalë forcë e parë politike. Luan Rama, sfida e LSI-s, garantimi i së ardhmes të rinjve, vota për LSI-n është votë për Shqipërinë. Mehmetaj, reforma në arsim klienteliste, LSI do të kthejë dinjitetin e sistemit arsimor. Kleda Gjosha, LSI e vetmja forcë politike që mban fjalën dhe premtimet. Nacional, çami udhëheq si çamris. Plani Hec Valbona vlerësohet me çmim ndërkombëtar nga një grup investitorësh të huaj për cilësi në punime. Malësia Gjakovës tropoja në 100 vjetorin e shkollës shqipe, luftëtar Riza Velçishti, dëshmori i lindjes kombëtare shqiptare. Magjistari tingullit të artë të fjalës, korça toka e poezisë së premtuar. Panorama Sport. Shqipëria në kolaps, Debiazit të falemi dyer në kish, Luksemburgu na turpëron para Izraelit, ku Gjezin zhgënjejnë totalisht në miqësore. Trajneri mediton edhe largimin, një italian e bëri këtë ekip të fluturoj, tani lojtarët të gjejnë forca edhe brenda vetes. Starova, tradhtin ndaj Debiazit se nuk e shkarkojnë dot. Mavra e kapiten, faj ynë, ndeshja nuk vendoset në dhoma. Hysaj s'ndikoj skema, na mungon agresiviteti. Gol pas 5 vitesh, Roshi, fitoria në Izrael fshin gjithçka. Skënderbeu akord me bomberin e Shkëndijës, sulmuesi Besart Ibrahimi pritet firmos me korçaret për 8000 euro në muaj. Josa nën kontrat, topi te Alili. Cetkovic, Partizani, zgjedhja e parë. E bujshme Hasi pran Olympiakosit. Ronaldo, unë fitoj të tjerët i bjen tavolinës. Modric mbreti mes fushës, Allegri gaboj në pressing. Higuain stonoj sërish, makti finaleve vazhdon. Pikante, jashtë atë gjëra që nuk u panë në Cardiff. Sport Express na kthyet një dekadë mbrapa. Pas 14 vjetësh barazojmë rekordin negativ të 5 humbjeve rradhazi, kaos taktik, lojtar konfuz dhe angazhim zero. Me Izraelin rrezikojmë të bëhemi tragjik. Debiazi i prekur dhe i revoltuar ka humbur dëshira. Mavra i flet si kapiten, faj ynë, të pyesim vetëm pse. Superliga do Ibrahimin për sulmin, Skënderbeu sakrifikon Jashanicën. Telushi pikpyetja e madhe e Kukësit, kryebashkiake Ademi konfirmon Sungun, Teqanan kanë një hap larg Partizanit.